Në 9 muajt e këtij viti, numri i atyre që kanë kërkuar ndihmën e psikiatrit, vetëm në një nga 3 qendrat komunitare të shëndetit mendor në Tiranë, ka kaluar atë të personave që paraqiteshin tek mjeku për gjatë 12 muajve 3 vite më parë. Pandemia e koronavirusit dhe pasigurit në përditshmëri, tregon psikiatri Ariana Reli, kanë shtuar qytetarët që shfaqin probleme të shëndetit mendor. Problematikat kryesore janë stresorët e përditshëm, janë të vënit nën presionin qoftë të kohës, qoftë të pritshmërive, të deadline-eve, të angazhimeve që deri diku bëhen të vështira, flasë për personat që janë në raporte dhe në marrëdhënie pune, të pasigurisë në këto ambiente të punës, por nga ana tjetër, pandemia i ka futur në frikë dhe panik njerëzit. Për para 3 viteve, ne e mbyllim regjistrin ton me numrin 4300, dërsa aktualisht që flasim, ky numër është prezent në regjistrat ton. Ndërkohë që viti nuk është mbyllur akoma dhe duket që fluksi është duke u rritur. Të rinjt janë pacientët më të shpesh të mjekve psikiatër këto kohë, por nuk mungojnë as 50 vjeçarët, të cilët shqetësimet që përjetojnë i manifestojnë më ankth dhe çrregullime më të rënda mendore. Kryeson listën ankthi. Ankthi me format e veta që është që nga një ankthi stresit akut e deri tek çrregullimet e atakut të panikut, të stresit pas traumës. Mosha 20 deri në 30 vjeç sot duket që po ankon shumë më tepër gjendjet e ankthit. Por nuk mungojnë edhe mosha mbi 50-55 vjeç për faktin që ato ishin edhe moshat që u friksuan më tepër nga pasojat e kësaj pandemie. Edhe numri i fëmijëve dhe i adoleshentëve dhe sidomos i adoleshentëve është rritur ndjeshëm. Në prag të ditës botërore të sensibilizimit për problemet e shëndetit mendor, psikiatria Reli apelon për ta parë trurin si çdo organ tjetër dhe për të kërkuar ndihmë pa kompleks kur ai shfaq nevojë. Është pikërisht ky organ i cili sot po vuan pasoja ambientale të fuqishme. Të kërkojmë ndihmën sa më shpejt të jetë e mundur për të mënjanuar kështu çdo komplikacion. Ndërsa tek njerëzit, përhapja e koronavirusit ka shfaqur stresor të rinj, sistemi shëndetësor e ka sfiduar për të kuptuar dhe menaxhuar probleme të tjera të shëndetit mendor.